Partia Socialiste ka premtuar që mbas mandatit, pra pas marrëveshjes, ajo do ishte gati që të bashkëpunonte pikërisht për të folur mbi ndryshimin e sistemit zgjedhor. Atëherë ne kemi ardhur këtu sepse si opozitë parlamentare bëm një kërkesë sa i përket ndryshimit të sistemit. Ajo marrëveshje ishte pikërisht për të ndihmuar shokun e zotit Edi Rama, zotin Lulzim Basha për të rikthyer në sistem dhe erdhi dhe e bëm të turën ton, ja dham këtë mundësin Zotit Basha, për të ardhur, për të bashkëpunuar dhe për të rifutur në sistem. Tani, ne kemi kërkesat tona. Kemi kërkesat tona sepse e kemi thënë për kryet e herës që ndryshimi sistemi zgjedhor është e vetmja rrugë për t'i dhënë shans shqiptarve që të votojnë jo vetëm sigla partie, por të votojnë edhe ata kandidat të cilët e meritojnë për të shkuar në atë parlament. Pa hapje në listave, ne nuk kemi absolutisht asgjë në regull. Sot kemi ardhur të shikojmë nëse Edi Rama e ka të vërtet këtë gjë, apo do e marri dhe i topi dhe do të afshehi dhe nuk do na japi premtimin që ka dhënë. Ne e mbyllëm detyrën tonë, e nënshkruam atë marrëveshje, tani topi është në dorën e Edi Ramës për ta thënë, do e bëjë ndryshimin e sistemit apo jo. Prandaj, pas këtij takimi do kuptojmë nëse Edi Rama do jetë në gjendje. Ne nuk mund të votojmë një reformë zgjedhore me vota të blera. E kuptoni këtë apo jo? Sepse rikthimi në sistem i partive që kanë ngelur jashtë është konfirmim që ne nuk do kemi më as kriza, as mundësi për t'i bojkotuar zgjedhjet dhe jep shans Shqipërisë për të ecur drejt bashkimit evropian. Tani është shansi për Partinë Socialiste të mbajë premtimin dhe të ecim përpara duke ndryshuar sistemin zgjedhor dhe jo duke marr deputet shantazhuar deputet për të votuar atë reformë që nuk përmban pikërisht që nuk ishte përfshirë sistemin. Kështu që do shkojmë në atë mbledhje për të parë nëse Partia Socialiste vërtet do e mbaj këtë premtim. Ka thonë që do e shikoj ndryshimin e sistemit pas marrëveshjes. Prandaj jemi këtu për të zbuluar nëse të vërtet Zoti Rama e ka seriozisht. Ju faleminderit, do bëjmë edhe prononcime pas.